Euro është duke prekur minimumin e kursit të këmbimit. Në vitet e fundit 40% ka rënë vlera e euros. Vlera e euros sigurisht që mund të jetë një koncept që për shumë qytetarë ndoshta nuk e lidhin me përditshmërinë e tyre. Po ajo që po ndodh është kriminale. Vlera e euros po ndikon në çmime, po ndikon në eksporte, po ndikon në punësim, po ndikon tek bizneset shqiptare dhe çdo retorikë që qeveria shqiptare mund të bëjë për të nxitur eksportet e për të stimuluar sektor është e kotë. Prej zhvlerësimit të euros sot dy sektorë kryesor, ai i prodhimit fason, po njëkohësisht bujqësia janë në kolaps total. Janë dy sektorë që deri dje jetonin me eksporte dhe sot i mungojnë tregut ndërkombëtar, sepse rënia e vlerës së euros si rezultat i kriminalizimit të ekonomisë, i parave të pista që janë duke hyrë në ekonominë shqiptare, ka pasur ndikim në këto dy sektorë, po ka ndikim në xhepin e qytetarëve. Shikoni, shumë e thjeshtë. Zhvlerësimi i euros bën të pamundur që produktet shqiptare të dalin jashtë, bën të pamundur që fermerët të kenë një të ardhur shtesë, bën të pamundur që biznesi fason të mbajë 175.000 punonjësit në punë. Duhet t'i nxjerr ato dhe t'i heq ato nga vendet e punës. Dhe ky ndikim që është vlerësimi i euros ka në ekonominë shqiptare është duke sjellë pasoja katastrofike. Nuk ka asgjë që të rekuperoj atë dëm që sot po bën pastrimi i parave në ekonominë shqiptare. Ky është rreziku i vërtetë i ekonomisë.